Hoka Turku, i cilësoj Sali Berisha, ish zëvëndës ministrin e shëndetësisë Klodian Riepaj dhe biznesmenin Ilir Rapaj të arrestuar për çështjen e koncesionit të sterilizimit. Në konferencën për mediat, ai thekson se urdhër arrestet për këtë aferë janë të drejta, por shton se përgjegjës janë kryeministri Edi Rama dhe ish ministri i shëndetësisë Ilir Beqaj. Ilir Beqaj dhe Edi Rama janë të paprekshëm dhe mbi ligjin. Berisha akuzoi se me mbylljen e dosjes në prokurorinë e Tiranës janë paguar shuma të mëdha. Dije i botërisht që Ilir Beqaj është autori kryesor i këtyre koncesioneve në shtetësi. Pas hetimit 2 vjeçar, po thuhet pagoi 300.000 euro dhe me datën dhe në 2017-ën prokuroria deklaroi se kontrata është në përputhje me ligjin. Berisha reagoi dhe mbi akuzat se miqët e tij po ndërtojnë kullën në mes të Tiranës. Projektet e kullave nuk janë të takshtishme. Jo. I kanë origjinë në vitin 2001-2003 me radhë. Po ato nuk kalonin, sepse unë kisha koncept tjetër për qytetin. Dhe në planin, e theksoj dhe njërë, në planin urbanistik të Tiranës, të miratur në vitin 2013, nuk ekzistonte asnjë ndërtesë tjetër mbi, në Mosgaboj, 6-8 katësh. Ushtria e Gjobvenzve nxorisur pas në lidhje me investitorët dhe ndërtuesit. As Agim Zeqo, as Ilir Shtufi, as kushdo tjetër, nuk ka dhënë 100 darkë për foltoren. I pyetur nga gazetarët për zgjedhjet në Kukës, Berisha mohoi kategorikisht mundësinë për të dalë me kandidat të Përbashkët me grupimin e Lulzim Bashës.